Më duket të shëmtuar loja e Oltës. Olta? Po, jo. Më duket. Olta është ajo fenomeni që ne nuk jo nuk të duket të shëmtuar. Më duket loja e nevojshme për karakteret që janë aty brenda. Olta është shtriga dhe bërbarda, nuk e shohim dot shtrigën dhe bërbardën e pusë Olta. Po shtriga në vetë. Mos e lidh me opinionin publik. Jo, mos e lidh me atë se si e shohin njerëzit. Po ta kuptoj, po. Ta shohim brenda lojës, brenda lojës. Shumica, shumica nuk është 50 me 50, është shumica.